Janë mbyllur aplikimet për skemën kombëtare të investimeve, ku sipas Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural kanë aplikuar 401 fermer. Rreth 75% e aplikimeve ishin për mekanik bujqësore për blerje makinërisht dhe traktorësh. Aplikimet qëndruan të hapura për gjatë 5 javëve për fermer apo grupe fermerësh të cilët posedojnë një nipt. Për këto kategori, u mundësua të përfitojnë nga skema kombëtare investimeve në bujqësi. Në skema kombëtare 2024, ofrohet mbështetje për tufën bazë matrikulluar, gjethe të imta, detarin, firmat organike, fara, fidan dhe inputet të tjera, bimët mjekësore aromatike, si dhe mbështetje me naftë për punimet e mekanizuara në bujqësi. Fermierët kanë mundësi që përmes një fondi për 1.5 miliard lekësh të përfitojnë financim në formën e një granti për 50% të vlerës së investimit. Synimi i skemës është rritja e prodhimit vendas, jo vetëm në bujqësi e blegtori, por edhe në peshkim. Sipas Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, qëllimi këtyre masave është ulja e kostove për fermerët dhe rritja e rendimentit të prodhimit vendas. Kjo nisme e qeverisë shqiptare synon zhvillimin e ekonomisë bujqësore dhe modernizimin e kësaj të fundit.